Në kuadër të bashkëpunimeve me partner të fuqishëm vendase të huaj, Universiteti Luarasi ka nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit me Balfin Group. Administratorja e përgjithshme, Edlira Muka, si dhe drejtori burimeve njerëzore në Balfin, Elvin Nosi, gjatë takimit me stafin akademik të Luarasi, diskutuan mbi fushat ku mund të shtrijnë bashkëpunimin. Studentët e tre fakulteteve të Luarasi do të kryejnë internship pranë grupit Balfin për të praktikuar njohuritë e marra, ndërsa u pa mundësia e organizimit të leksioneve të hapura nga ekspertët e Balfit në auditoret e universitetit. Ne quajmë një oportunitet dhe një shans lidhën e kësaj marrëveshje me grupin Balfin. Administratorja e përgjithshme e Balfin, Edlira Muka, tha se ky grup është një mundësi shumë e mirë për studentët, të cilët do të formësohen duke kombinuar teorinë me praktikën. Ajo më tej u shprehej të kënaqur për bashkëpunimin me Luarasin dhe vlerësoi cilësinë e mësimdhënies në këtë universitet. Grupi Balfi është një mundësi shumë e mirë që brezat e rinj, studentët të cilët dalin në tregun e punës, gjatë kohës të cilët ato janë duke plotësuar njohuritë e tyre akademike, kanë mundësi që ti plotësojnë ato dhe me praktikë në punë. Ardhmja janë studentët, ka një diversitet shumë interesant. Kjo është ajo në fakt se çfarë dallon Balfi në tregun e punës, është pikërisht mundësia që njerëzit të zhvillohen brenda strukturave tona dhe ne vlerësojmë që Universiteti Luarasi ka studenta cilësor, jo vetëm do kenë mundësi që të kompletojnë njohuritë e tyre, po do kenë mundësinë që dhe të bashkëpunojnë me grupin Balfin. Drejtori burimeve njerëzore në Balfin, Elvin Nosi, tha se nëpërmjet internshipeve të tilla do të mund të identifikojnë studentët e talentuar. Është një eksperiencë që e kemi tashmë me këto universitete. Ka funksionuar, patjetër që kështu jemi mbetëm të resursë përse ta dhe zonja Muka që t'i zgjerojmë të lojë eksperiencës. Rektori Luarasi, profesor doktor Etem Ruka, theksoi se studentët kanë nevojë për modele të suksesshëm për t'u motivuar. Ai e shikon marrëveshjen me Balfin Group si një marrëdhënie simbiotike për përgatitjen e gjeneratave të profesionistëve. Ne quajmë gjithë shumë të rëndësishme lidhjen me hapjen e një kapitulli bashkëpunimi me grupin tuaj, që është një grup i rëndësishëm. Studentët tonë kanë nevojë për modele, kanë nevojë që të motivohen. Ata shikojmë si një marrëdhënie simbiotike, ne vlerësojmë shumë marrëveshjen me ju për të arritur universitetin. Dhe mbi të gjitha për të përgatitur një gjeneratë profesionistë sa më mirë brenda kushteve dhe mundësive që kemi. Universiteti Luarasi i kushton një rëndësi të veçantë bashkëpunimit me partner prestigjioz, duke ofruar për studentët mundësi e perspektiva të reja për të ardhmen profesionale.